Pas publikimit të fakteve të një ditë më parë, presidenti i Republikës Ilir Meta ka hedhur akuza mbi ministren e drejtësisë Etila Gjonaj, që sipas kreut të shtetit është e përfshirë drejt për drejt në kapjen e gjykatës kushtetuese. Meta tha se do të dorëzojë kallëzimin në SPAK për Gjonaj, duke kërkuar asaj të dorëhiqet për të përballur me drejtësinë si ish ministre. Askush. Po mbushë 24 orë nga bëra publike e këtyre shkeljeve skandaloze dhe tepër të rënda të kushtetutës dhe të ligjeve nga Ministria e Drejtësisë, e cila përmes shpërdorimit të detyrës, falsifikimeve dhe ndërhyrjeve të paligjshme në proces, ka konsumuar në bashkëpunim me zyrtarë të lartë të këtij institucioni disa vepra penale. Për këto arsye dhe prova të tjera që po sigurohen, brenda ditës së hënë do të depozitoj pranë prokurorisë së posaçme kallëzimin penal për ministren në detyrë të drejtësisë, zonjën Etilda Gjonaj, dhe jo vetëm për atë. Duke qenë se ministre Etilda Gjonaj tashmë e ka humbur tërësisht besimin e presidentit të Republikës, të shprehur me dekret për emërimin e saj, do të mirëprisja brenda ditës së hënë dorëheqjen e saj dhe përballje me drejtësinë thjesht si një ish ministre, duke vituar kështu detyrimin apo edhe presidentin që presidenti i Republikës dhe kryetari i shtetit të padis një ministre që ushtron këtë detyrë. Tani për çështjen e provave të mos hym më thell, provat ja ku janë. Ditën e shtunë zonja ka marrë një letër muhabet, se nuk është një kërkesë zyrtare as ajo për botim, që përsëri dhe po të ishte do të ishte e palishme. Ka nxjerr njerëzit në punë, edhe ka urdhëruar botimin e fletore zyrtare në mënyrë antikushtetuese, antiligjore dhe përmes falsifikimeve, në mënyrë që të ndihmonte gjysmë parlamentin, një partiak që të konsideronte për shkak gjoja të publikimit në gazetën zyrtare të gjoja shpalljes automatikisht të zonjës tjetër si antare gjykatës qëtus, të ndihmonte parlamentin që të rëmbente këtë vakancë që i takonte me kushtetut vetëm presidentit të Republikës dhe të jashtonte partisë dhe të justifikonte kuvendin në aktet e tij të çmendura që bëri më pasë.